Ky njeri shpëtoi një krokodil nga vdekja, vite më vonë ndodhi e papritura. Disa nga kafshët më të rrezikshme në tokë gjenden në ujë. Shumica ka nofulla të fuqishme dhe sulmojnë shpejt. Kjo është arsyeja pse peshkatarët zakonisht qëndrojnë larg rrugës së tyre. Ambo ishte si shumica e peshkatarëve, ai bëri një jetë të qetë, por gjithçka ndryshoi një ditë pas një takimi të ngushtë me një kafshë të egër në det. Ambo është nga Kalimatin dhe gjysmën e jetës së tij e kaloi në ujë. Ai kishte një varg të vjetër peshkimi prej druri, të cilën e nxirrte në det herët çdo mëngjes duke zënë peshk për ta çuar në treg pran porteve. Ambo kishte punuar për të mbështetur djalin e tij të porsalindur Boti. Çdo varg me peshk e ndihmoi Ambon të paguante për Botin për të shkuar në shkollën fillore. Ai nuk donte që djali i tij të bëhej peshkatar siç u bë ai që kur ishte i ri. Ambo punonte vetëm, ai duhej të përgatiste karemin dhe linjat e peshkimit dhe të nxirrte varkën e tij në det çdo mëngjes, gjë që nuk ishte detyrë lehtë. Ai jetonte pranë lumit dhe mbante varkën e tij të vogël afër, kështu që çdo ditë i duhej të lundronte nëpër një lum të ngushtë për 10 minuta derisa të dilte në një pjesë të qetë të detit. Në një mëngjes të qetë kur arriti në det, dielli ishte ende i fshehur pas horizontit, ndërsa Ambo po ecte në një nga pikat e tij të preferuara. Ai ishte atje para ndonjë prej peshkatarëve të tjerë, kështu që i pëlqente. Por nëse ai do të dinte se çfarë priste në ujë atë ditë, ai mund të mos kishte hipur kurrë në varkën e tij në fillim. Ambo ishte rritur në ishut Benton, të cilët i kishte parë të shëndrojshin në një qytet të vogël gjatë gjithë jetës së tij. Kur ishte ende djala, ai dhe baba i tij uleshin në varkën e tyre për orë të tëra pa parë një shpirt tjetër. Tani ai mund të shihte varka të mëdha në distancë, duke dërguar qymir dhe materiale në ishu. Do të thoshte më shumë para për ekonominë lokale, por më shumë ndotje në lum. Shumë çka kishte ndryshuar, por ai u përpoq që të mos qetësohej. Ambo ndije ende i lidhur me vendingjen e tij nëpërmjet peshqeve dhe kafshëve në det. Edhe në ditët e pushimit ai shkonte të notonte pranë shkëmbit dhe kërkonte peshqe rinj, por ndodhi diçka e papritur. Pasi Ambo ndaloi varkën e tij dhe vendosi linjën e tij, ai ishte gati të ngrinte këmbët dhe të shikonte diellin duke lindur. Por ai nuk kishte shumë kohë për të çlodhur, kishte diçka në ujë për të ndryshuar jetën. Një nga linjat e tij të peshkimit lëvizi papritmas në të majtë. Ambo shikoi anash varkës dhe mendoi se duhet të ishte një peshk i madh, por ai pa hijen e diçka që kalonte nën varkë, tepër magjepse dhe e madhe për një peshk. Ndërsa hija tërhiqej në vijën e peshkimit, ajo shpejt tërhoqi shkopin e peshkimit që fluturoi në ujin pas tij. Ambo ishte shumë i ngadalshëm për të reaguar dhe nuk mundi ta kapte në kohë. Varka e tij tunde nga njëra anë në tjetrën dhe ajo përpoq ta mbajë atë. Pikërisht atë herë një trup masiv i gjelbër doli nga uji. Mes përkatjeve të ujit, Ambo pasi kishte dhëmb të mpret, madje edhe lëkura e tij dukej e mpret. Ai e kuptoi se ishte një krokodil. Ai kishte parë krokodil më parë në ujëra më të cekta, por kur kaq larg kënetës. Ambo gjithçka vuri re se nuk ishte një krokodil i rritur plotësisht, ndoshta rreth 1 metër i gjatë. Ndërsa kthehej në ujë, ai mund të shihte se një qese e madhe plastike ishte kapur në gojë. Ndërsa kafsha u përpoq të hapte nofullën e saj, duke sikur po mbytej. Pa menduar gjatë, Ambo u hodh mbi krokodilin e rrezikshëm dhe filloi të hapte gojën me duar. Të dy shkuan sipër dhe poshtë ujit, ndërsa peshkatari i vogël luftoi me grabiqarin. Por vitet e lundrimit së varkës së tij në lum e kishin bërë Ambon të fortë. Pas vetëm pak sekondash, ai mundi të nxirrte plastikën nga goja e krokodilit, duke shpëtuar kafshën nga vdekja e sigurt. Pastaj, ai e shtyu krokodilin me këmbë për t'i dhënë vetes mjaftueshëm kohë për të notuar përsëri në varkë. Krokodili u kthye në fytyrë me Ambo dhe të dy ngrinë për një moment. Kafsha shpejt notoi në distancë. Ambo u ngjit përsëri në varkën e tij, shtrydhi rrobat e lagura dhe nuk mund të besonte atë që sapo kishte ndodhur. Adrenalina i shtohej dhe ju desh pa kohë të qetësohej. Por dita nuk ishte mbaruar dhe ishte gati të bëjë edhe më e çuditshme. Pak më vonë kur Ambo po kthehej në lum, dëgjoi disa spërkatje pas varkës së tij. Ai shikoi prapa dhe për habin e tij, aty ishte përsëri krokodili. Ambo nuk e dinte nëse ishte në rrezik apo jo, kështu që shpejtoi për krokodili e kapi shpejt dhe notoi pranë varkës. Në ngadal, ajo e shtyu barkun butësisht dhe Ambo e kuptoi se mund të përpiqej të luante me të. Kështu Ambo i hodhi asaj një nga peshqit që kapi më parë. Krokodili e kapi atë dhe notoi pranë varkës gjatë gjithë rrugës, derisa Ambo mbërritin pranë shtëpisë së tij. Gruaja e tij ndodhi pranë shtratit të lumit dhe i bërtiti: "Kujdes," duke thënë se në panik, "ka një krokodil aty." Por Ambo e siguroi se ishte në rregull. Ajo nuk e besoi atë derisa i parkoi varkën dhe krokodili notoi butësisht drejt shoqjes së saj të re. Ambo i dha asaj një peshk tjetër këtë herë. Pasi notoi pak më shumë në lum, krokodili u largua. Ndihej si një përvojë që ndodh një herë në jetë, por historia nuk kishte mbaruar ende.
Pas disa vitesh heshtje, gruaja e ambos kishte një lajm të mrekullueshëm. Ai e kishte çuar djalin e tij në një udhëtim peshkimi jashtë qytetit, kur e thiri gruaja e tij. Ajo i tha atij se diçka e mahnitshme kishte ndodhur. Ai krokodili i viteve më parë ishte kthyer dhe ajo që sapo duke kërkonte ambon. Meqense ai nuk ishte aty, gruaja e tij e ushqeu, ashtu si fqinjet e tyre, të cilave u kishin treguar për historinë gjithë ato vite më parë. Pastaj të nesërmen, ambo u kthye në shtëpi për të gjetur përsëri krokodilin atje. Ata u përshëndetën me një pjesë të cekët të lumit dhe krokodili e la ambon të afrohej. Krokodili nuk ishte aq i vogël sa e kishte mbajtur met. Ajo ishte rritur në një krokodil me përmasa të plota, diku rreth 7 metra nga koka te këmbët. Por diçka që nuk ndryshoi kur ishte niveli i dashurisë për ambon. Kafsha e kujtoi atë duke shpëtuar jetën atë ditë gjithë ato vite më parë. Që nga kthimi i saj, ambo e kishte vënë emrin Riska. Ajo nëton deri në shtëpi duke kërkuar atë dhe diçka për të ngrënë sigurisht. Por kur ajo nuk shfaqet, ambo bën gjendje të papritur. Nxjerr varkën e tij dhe shkon ta kërkojë në lum, ashtu siç do të bënte çdo pronari kafshëve shtëpiake, nëse qeni ose maci atyre për gdhelur zhdukej. Endet lumi derisa e gjen. Kur e bën këtë, ajo ushqen atë ndonjëherë peshk apo edhe pula. Pasi të jetë kënaqur, ajo largohet me not. Kjo e bën edhe ambon të lumtur dhe ai kur nuk do të harrojë ta ushqejë shokun e tij. Edhe nëse ambo dilte jashtë qytetit për punë, ai do të rregullonte që fqinjet ose miqtë e tij të kalonin dhe t'i jepnin krokodilit diçka për të ngrënë. Në këtë mënyrë ajo nuk do të mbetej kurrë e urritur, edhe nëse ambo nuk do të ishte aty për të kujdesur personalisht për të. Me kalimin e viteve, djali i ambos boti u lidh gjithashtu me krokodilin. Një nga gjërat e tij të preferuara për të bërë ishte të ushqente krokodilin me të atin. Riska si pëlqen peshku, por në raste të veçanta mishi i pulës ose viçi është në menyn e saj. Historia e krokodilit e ka motivuar botin të bëjë një ndryshim. Ai filloi të pastronte plastikat në lum çdo javë dhe ndërronte të bëhej politikan për të ndaluar ndotje nga qyteti i afërt i anijeve. Krokodili vazhdoi të vizitonte shtëpinë e ambos për 20 vitet e ardhshme. Ndonjëherë ajo ndiqte varkën e tij përmes lumit, ashtu siç bëri atë ditën e parë. Sa herë që krokodili lëndohej, ambo bënte të pamundurën për ta bërë atë më mirë. Ai madje thiri veterinerin poshtë në lum një ditë. Veterineri ishte shumë i frikësuar për t'u afruar, por ai tha ambo se çfarë të bënte dhe i dha edhe atij disa ilaçe. Askush nuk besonte se një krokodil mund t'i besonte një personi, aq më pak, por miqësia e ambos me Riskën e kishte vërtetuar se e kishin gabim. E pra miq, kjo është historia që sollëm për ju sot. Ndani me ne mendimet tuaja dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin ton. Deri në videon e ardhshme, mirëmbeçi.